Do t'i kthehemi përsëri lajmit të parë që anoncuam pak minuta më herët që lidhet me situatën në Elbasan dhe paraqitjen në gjykatë për të marrë veshje edhe masën e sigurisë që do japi gjykata për katër grupet kriminale që u arrestuan gjatë sa jave në Elbasan. Ronaldo Gjoshin, korrespondentin e Report Televizion në Elbasan, e kam në këto momente drejt për së drejti, do ndale me më gjërësisht. Ronaldo, linja për ty, si paraqitet situata, ka familjar ose jo, ndalemi më gjërësisht të ky vendim që pritet të japi gjykata ditën e sotme për 47 personat e arrestuar. Të përshëndes, në fakt, sot mbahet seansa gjyqësore, pra në gjykatën e Elbasanit për të arrestuarit në kuadrin e operacionit të rjeta për trafik të shpërdarjes së lëndëve narkotike. Ndërkohë që ditën e sotme të arrestuarit që kanë berritur me forca të shtunda të policisë, ndërkohë që për sa i përket familjarëve nuk janë lejuar pa të hynë në ambientet e gjykatës, ato janë lënë jashtë gjykatës së Elbasanit, pra ndërkohë që për sa i përket të gjithë arrestuarve, ato deri në këtë moment pra vijon çështja për të gjithë të akuzuarit. Në fakt, të pak ditë më parë, policia Elbasanit, së bashkë me forcën e ndryshme së shpejtë, organizuan një operacion në qytetin e Elbasanit, pra në qarkun e Elbasanit, ku në këtë operacion pra u arrestuan 45 persona, të cilët u arrestuan pra në lidhje me armbajtje pa leje, por edhe në lidhje me detim të pjesëve dozave narkotike, të cilat u arrestuan. Për të theksuar pak dhe se çfarë policia pra ka mundur të konfiskoj apo të sekuestroj nga operacioni Rjeta, bëjmë dije se janë sekuestruar 51 milion lek, 15.000 euro si dhe një shumë parashprangash, po ashtu janë sekuestruar 1 kg e 311 gram kokain, 860 gram heroin, 1 kg e 317 gram kanabis, mira doza kokaine, heroin, kanabisi dhe metadoni, para kanabisi, kanë zjarë modeli 56, sasi municiat pjera, vetin e shator e armë të ftohta. Janë këto pra të gjitha ato pjesë të policia e Elbasanit në kuadrë të këti operacioni se ku postroj në të 25 të arrestuarit tashme të operacionit të kuduar Rjeta. Dukor, Ronaldo, nëse ndalemi të emrat, cilat i dan dhe cilët janë emrat më të rrezikshëm të arrestuar në kuadrë të këti operacioni, mund të themi disa. Në fakt janë pothuajse një numër i lartë të emrash pra, të cilët prokuroria, por me urdhër të prokurorisë u bë dhe pjesa e arrestimit pra nga ana e forcave të blu, janë pothuajse 25 të arrestuar, të cilët 37, pra në prokuroria ka kërkuar 37 urdhën ndalimi, pra arrest me burg për 37 të nga të ndaluarit, 5 për arrest shtëpie dhe 3 në detyrim paraqitje. Prokuroria pra ka bërë këtë kërkesë, ndërkohë që ne do të presim dhe përfundimin, ajo është gjykata pra që do japi dhe konkluzionin për të gjithë të arrestuarit këtij operacioni i cili ishte koduar Rjeta. Ronaldo, në pyetjet e fundit duke bërë një krahasim, nuk është operacioni vetëm i këtyre përmasave që ka bërë prokuroria e Elbasanit apo jo? Ka disa operacione që arrestohen 10 persona. Në fakt, po se të ti ka dhe operacione pra, Renea po thuaj se ka bërë disa operacione në qytetin Elbasanit, po përsa i përket një goditje kaq të madhe 4 grupeve kriminale pra që operojnë në qytet lidhje me shpërdarjen e lëndëve narkotike, është një letemi një mega operacion që policia Elbasanit së bashku me prokurorin e Elbasanit dhe organizuan dhe e kryen atë në orë të parë të mëngjesit duke arrestuar pra 45 persona të cilët kanë qenë të dyshuar në lidhje me shpërdarjen e lëndëve narkotike, por kjo mbetet për t'u parë nga ana e prokurorisë sapo të japi dhe fjalë përfundimtare. Pra prokuroria, por edhe gjykata e Elbasanit të japi një fjalë përfundimtare për të gjithë të arrestuarit nga ky operacion. Ronaldo, të falenderoj për gjithë detaje, sa po të kemi të reja, do lidhemi përsëri bashkë për të ja përcjellë më pas edhe publikut. Falenderoj.